e nisën me program Odes për të argëtuar fëmijët e komunës së Gjakovës. Kolegji Universum mori iniciativë për të gëzuar më të vegjlit ata të cilët lumturohen sa të pak në këto ditë festive. Ne si profesionist ose për si profesor kemi marrë pjesë në këtë aktivitet duke mbështetur gjithmonë kolegjin që përveç ngritjes akademike mendon edhe për aktivitetet e lira që i përfshin fëmijët. Ne jemi orientuar më shumë nga fëmijët të cilët nuk gëzohen për ditë si gjithë fëmijët tjerë. Prandaj i kemi prekur ato familje, më tepër i kemi thirrur mbase ndoshta 50-60 fëmijë kanë qenë prezent. Ne i falenderojmë gjithë ata që kanë kontribuar për këtë aktivitet, edhe juve që jeni sot këtu. Urim Pati edhe Deniza e vogël. Emri im është Deniza, edhe unë jam shumë e lumtur sepse mund të japim dhurata të gjithë fëmijëve. Rreth 70 fëmijë të cilët patën fatin që sa të pak të gëzohen me këto dhurata, u shpërndan nga vetë fëmijët, e të cilët u shprehen falëndërues. Jam i gëzuar që mua këtë dhurat nga Kolegji Universum, i falëndërojë shumë. Dita ditës po shtohet sensibilizimi për të ndihmuar njëri tjetrin në këto ditë festive, e një herit urojmë që të vazhdohet edhe në vitin që po vjen.